Kuvendi i Maqedonisë së Veriut shkarkoi dy ministra të qeverisë teknike nga radhët e Aleancës për shqiptarët, pasi kishin mbështetur propozimin e kreut të kësaj partie, Arben Taravarit, që në zgjedhjet e majit të bashkohen blokut opozitar shqiptar Lidhja Evropiane për ndryshim. Votimi për shkarkimin e ministrit të Shëndetësisë Fatmir Mexhiti dhe ministrit të Administratës dhe Shoqërisë Informatike Azir Aliu u bënë mesnatë ndërsa prokti shkarkimi votuan 62 deputet. Në vend të dy ministrave të shkarkuar, të hënën për të temërojnë i Lirë Demiri dhe Naim Bajrami. Në arsuetimin e kërkesës për shkarkimin e tyre, kërëministri teknik Talat Gjaferi ka thënë se nuk ka vërrejt e përpunën dhe profesionalizmin e ministrave me gjiti dhe aliu, por pa bashkimit të tyre me Erben Taravarin, duhet rërgojnë pasi në qeveri nuk mund të jenë dy subjekte opozitare. Qeveria teknike që ka mandat 100 ditë për organizimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare e ka në përbërjen e saj edhe opozitën Maqedonasë të Udhëhequr nga VMRO DPMNE. Ministri i shkarkuar Fatmir Mexhiti akuzoi partitë në pushtet se shkarkimi i ti tij është iniciuar për interesa politike dhe se pas kësaj, sipas ti, qëndron Partia Bashkimi Demokratik për Integrim. Përqarja mes partive shqiptare në Maqedoninë e Veriu të thellua edhe më shumë pas zgjedhja së Talat Gjaferit, kërëministër në 28 janar. Dretu e së të tre partive shqiptare opozitare, pjese blokut Lidja Europiane për ndryshim të cilët nuk votuan qeverin teknike të Talat Gjaferit, vetëm dy dit pas kësa ingjarje, shkuan në një takim me Albin Kurti në Prishtin me ftes të kërëministri të Kosovës. Takimit ju bashkua edhe Taravari, pjesë e koalicioni qeverisës, i cili më pas dekleroj bashkimin më opozitën shqiptare në zgjedhjet e majtë. Shkalkimi dy ministrave që është dhe ndryshimi parë në kabinetin e Talat Gjaferit vjen dhjetë ditë pas formimi të qeverisë teknike të drejtuar nga krujë ministri parë shqiptarë.